Përshëndetje të gjithëve. Në këtë episod programit kandidati ne kemi ardhur në qytetin Lezhës. Dhe kjo është pika më e lartë nga ku mund të shohësh qytetin. Sot kemi ardhur sepse do të takojmë zotin Eduard Ndocaj. Natyrisht njihet si kauboj si dikurshëm i parlamentit, kur në 2013 mori një ftesë të zotit Rama për të qenë pjesë e ekipit të socialistëve të deputetëve. Por nga ajo kohë deri tani, natyrisht gjërat kanë ndryshuar shumë politikisht edhe për të. Ai është pjesë e një aleance tani më të re, ku kërkon votën e banorëve të qarkut të Lezhës për të qenë sërish deputet në parlament. Çfarë premton dhe mbi gjitha çfarë merr përsipër ai si një kandidat për të çuar në parlament zërin e qytetarëve, të do ta mësojmë sot tek kandidati. Eduard, si e? Një, si erdhe. Mirë erdhe. Të erdhëm në shtëpi. Mirë erdhe në fshatin e lindjes. Fshatin Manati. Në Manati. Manati të Lezhës. Kjo është shtëpia? Po. Dhe këtu i bie të qenë shkolla fëmijërisë. Kjo është shkolla që kam marrë 8 vjeçarin. Dhe kjo është fshati ku kam marrë fëmijërinë time dhe nga këtu më sanë jam largu në kurbet. Kjo është shtëpia prindërve? Këtu janë dy shtëpi, një shtëpi, një kaçe që është e prindërve dhe ajo tjetër është rezidenca ime. Si kujton fëmijërinë? Fëmijërinë tënde në fshat. Fëmijëria jo ka shumë vështirë sepse ishim të përsekutuar dhe jemi rrit në një varfëri ekstreme se të përsekutuar kulak dhe kjo pjesa kulak ishte një damk e pa imagjinueshme për çdo familje që e ka provu. Dhe ka qenë shumë e vështirë. Duke u kthyer tek ky fshat, tek kjo marrëdhënie që unë e kuptoj tani ty të lidh shtëpia, po ti nuk e ke shkëputur marrëdhëniet. Italia, Lezhë, do të thonë vazhdimisht bëjnë të shkosh e të vish, po lidhjet me fshatin jo. Jo, si kam shkëput fare, sidomos me fshatin, sepse kjo është edhe fshat autokton dhe jemi të gjithë autokton këtu me shekuj, si qytetarë të zonës. Dhe unë si kam shkut marrëdhënie me fshatin dhe kur ishte deputet, dhe, sepse gjithë politikanët flenë në Tiranë, unë çdo darkë vija këtu. Nga Tirana këtu, nga bloku, vishën e blokun e Manatisë. A, mi gjera fjalla, po kanë ndryshu edhe fshatin në raport me banorët, shumë e kanë braktisë, apo ti vazhdojnë gjenë njerës që nga fëmijëria, adoleshenca jote këtu? Po ta marrë si fshati është mbi 700 shtëpi. Dhe këtu nuk gjen as 10 djem të ri dhe është braktis. Dhe është braktis dhe është falë politikëve të mrapshtë të 30 vjeçarë, sepse së është mas zhja për rinin, së është mas zhja për brezat që erdhen mas demokracisë. Dhe sot ne kemi një fshat që është i plakur, sepse ka vetëm pleqë dhe plaka, dhe forcë pune është zero, sepse rinia. Ne nisëm këtu, në fshatin e lindjes, po ne do të zbresim tani në Lezhë. Se aty merr me një kuptim rrjedh edhe pjesa e pjesa jote me formimin në shkollë, por po aq edhe me ato vite të cilat ishin vitet pasaj të shkëputjes për të ndërtuar jetën jashtë Shqipërisë. Po, Lezhë nga këtu është 3 kilometra dhe unë që në klasë 5 në bëshën kam... Sa 2 orë? Pak të një orë po, sepse fëmi ishëm klasë 5 dhe shkoshën në mas ditë në kurs, çdo mas ditë, mas marrimit shkollës. Dhe kam marru kursin për pikturë tek shtëpia pionierit, nga klasa 5 në klasë 8. Ti do marrësh makinën tënde, ne do marrim makinën tonë, kështu që shkojmë. Okej. Po e mendoj gjatë gjithë rrugës. Termi cowboy si parlamentit, në fillim duke interesante dhe, po a erdi një pikë që u bë më shumë se ç'duhet, një pikë që filloi të bezdiste? Po që do mersin në gjitha mediat me kapelen time, edhe unë s'do e kisha imaginuar, por jo, mos më bezdis kjo pjesë, sepse është një titull që nuk më bezdis askën, cowboys, po ti marrësh nga vin cowboysit është një në vendet me të suksesshëm.
Dhe ti se le mangut, njëherë i shkove me kal. Top channel. Top channel. Eduard, dëgjo, ne jemi në qytetin tënd që të lidh më shumë edhe me elektoratin që ti do t'i kërkosh votat sinqart, po. Fëmijëria në manatit Lezhës ike ardhjet natyrisht me qytetin dhe lidhjet e forta, si kujton ti? Vishim këtu se këtu un kam bërë 4 vjet shkollë, kurs pikture, çuhi, po çdo mazdite, pasi mbarosh shkollën, 8 vjeçare, visha bërsha kursin e pikturës. Tek shtëpia pionier që ndodhet këtu. Si do të pyes edhe pas pak për atë që un e di që e din, por mund ta din pak. Se ti je po aq piktor. Po për këtë flasim edhe pas pak. Kur të ngas për fëmijërin, natyrisht kuptoj edhe sakrificat e prindërve. Vazhdoj rikthehem tek e shkuara jote, si kanë qenë ato? Prindit kanë qenë të jashtëzakonshëm me kushtet që ishin atë kohë, kanë bërë sakrifica kolosale, sepse na kanë rritë në vështësi dhe janë mundu mos me në lanë mrapa me shumë gjëra, por si do qoftë, ato ishin kushtet asaj kohë. Dhe është ajo që jam sot, jam falë atyre. Ju e një familje madhe, Eduard? Po, në fshatin tonë ku në Manati të Lezhës, jemi rreth 80 familje që jenë familje ndoce. Por si fis ne jemi të ndarë, sepse vim nga si origjinë nga Gjegjeni Mirditës. Okay. Dhe kemi rreth mbi 400 vite që jemi në Lezhë. Unë e kuptoj që Lezhë apo aq të ty është e rëndësishme. Sa të janë bërë edhe qytetë kur ke lëviz nga Shqipëria, ke shku në emigrim? Shiko, emigrantët në përgjithësi e vlerësojnë më shumë vendlinjen se ato që jetojnë këtu tani. Sepse po ta kishim vlerësuar ato që jetojnë këtu tani, ndoshta s'do të kishim do kishte qenë ndryshe. Por lidhja ime me Lezhën është jashtëzakonshme sepse është një qytet i mrekullueshëm herë, historik, kulturor, qytetar të jashtëzakonshëm, sepse qytetarët e Lezhës kanë qenë gjithmonë qytetar të qetë dhe me kulturë tepër fisnike. Dhe sa ku shkoj atje më merr mallin di këtu. Nuk do të kisha ngacmuar më shumë, po qyteti rrjedhimisht ka ndryshuar ko pas kohe. Gjërat edhe koha tregon që duken përmirësim. Në optikën tënde si vjen qyteti? Është konfuz, sepse mundohen, por një qytet që duke pas më tepër politik. Se ti e shef dhe me syrin estetika. Estetikën, duke pas më tepër politikë, tu është këthyrë në një konfuzion. Ndërtimi, rrugët, sistemi, gjelbrimi, mungon shumë gjëra që du të kishte pas një projekt Lezhë për të përqenë një qytet estetik. Që s'ka ndodhë kur, sepse është bërë që ka ndesht kryetarë në këto 30 vite, jo që ka ndesht qytetari. E kapim pak të pjesën e pikturës, unë e thash, e di njerëzit, po ndoshta masivisht se disa gjërat vogla tërheqin vëmendjen. Ty kanë identifikuar jo ka u boj si lëvizjet pasaj nga e majta diku tjetër. Por nga e majta tek e majta. Por një pjesë e mirë, thash nuk e din këtë pjesën e formimit tënd edhe pasionit për pikturën. Tash sa vite u bën? Pasioni për pikturën ka filluar që në klasë 5. Okej. Dhe ti vazhdon pikturon akoma? Vazhdoj të pikturoj akoma. Është pjesë personale, sepse nuk është pasion dhe nuk është duket kurrë. Se po ti se ke pa kurrë pikturën si biznes? Absolutisht, absolutisht. A ke pikturën në nivel pasionit? Në nivel pasionit, sepse zakonisht, jo zakonisht, po bini 95% pikturë i dhuroj, nuk i... Vërtet? Po. Më trego kujtja ke dhuru prej njerëzve personaliteteve që ti mund të më tregosh pikturat e tua. Kush i kanë shtëpi ato? Janë shumë që i kanë shtëpi.